Mirëmbrëmazonja dhe zotëri, ja kumbërritë hëna dhe koha për sportin në Top Channel. Kemi një javë me të vërtet interesante, kemi një kuks për Champions. Natyrisht me Lenë Skënderbeut që më sa duket e ka hipotekuar kampionatin shqiptar, por lufta e vërtet bëhet për mbijetesë. Duket sikur kjo javë foli për skuadrën e Teutës. Kamza me pakënaqësi të shumta. Por ky është vetëm fillimi, dashurmisë, se futbolli ju e dini është pretekst. Jemi sot me dy mikesha speciale. Me ato që bën xhiron e botës. Mund të themi shqiptarët më të famshëm në botë. Basi Ismail Kaderes, Rike Roqi dhe Irit Oksa. 60 milion like dhe friend request në një javë. 22.720 kërkesa për martes. Dhe ja ku janë sot. Për martes, për burin ku i kam unë. Zemër, u them që a thonë statistika. Ja ku e keni Irit Oksën. Momenti është për të parë se si para 2 vjetësh vajzat emociononin Shqipërinë dhe botën me këtë gest. Kjo është, kjo është, kjo. E mbani mund të gjithë asfise ka arruar. Por e, ke tatuajnë dhe për kejtë? Për i kam, kam. Zirë, kanë dojtë të tatuajnë. Por shqiponje, shqiponje. Shqiponje se ka, atë se ka pra, atë e bënë quna, atë jo goca. Jo, shqiponje me... U bëj vetëm zemra. Zemrën, por shqiponje me duar? Po shqiponje, nja. Ja, po është, kjo është foto, kjo është foto, kjo është foto. E atyre, asyre korëve të arta. Iri ti ekskluzivisht dhe për të parë një televizion shqiptar. Po. Një emocion të shpejt edhe sa e ndjek futbolin shqiptar. Atëherë, unë në fakt, futbollin shqiptar e ndjek në përmjet procesit sportiv në Itali. Procesit sportiv shqiptar? Po normal. Po, normal. I përkëthyre? Jo, unë e flasë shumë i Shqipe. Ti e kupton Shqipe? Unë e flasë... Qa të në Itali bërë Lorenzi Gemini, nëse jam kurios për gjatë? Për kë? Lorenzi Gemini, në jef? Ku shokë? Ta shpikoj pas taj. E prasë, usë e një. Ti falim derit shumë për prezentimin që në bërë. Po mos të harroj që këtu kemi dhe Zemarian, që është trajneri i Tiranës edhe ish futbolist i Interit. Qa pyetje do i bëje direkt se ke nga anët e tua me sa po kuptoj? Ajo është milaniste në fakt. Unë jam milaniste në faktikisht, po nëse kam e respektoj. Edhe dua t'i bëj një pyetje si ndjehet ai këtu në Shqipëri? Çfarë mendim ka për ne shqiptarët? Ata gjë. Mi se të bëna, bona sera, bona sera. Mi mbrëma njërë gjithë, ndihem mirë. Mi mbrëma, oke. Bona sera, mi se të bëna. Ndihem shumë mirë. Mi sto adaptando. Jam duke u përshtatur, gradualisht. Otto mezi që shono kuj. Ta në jam, më jam bërë 8 muaj që ndodhem këtu. Molto sorpreso, in positivo. Jam, kam një befasit te për pozitive, përsa i përket qytetit, përsa i përket njerëzve, edhe jo vetëm për futbolin, edhe jashtë futbolit. Një trajner ka dhe një jetë jashtë fushës së sportit. Dhe vërtet kam një befasit pozitive, më pëlqen shumë. Zemaria, ju e njifni dy gocat Milano, se vinë nga Milano, jetojnë aty për vitesh, njifni këto? Lo visti në la foto. I kam parë në foto. Fashë në foto. I kam parë në foto, vërtet për gëzime, për publicitetin, edhe për famën që keni arritur, edhe në Milano, si që kam suar. Êshtë një qytet shumë i bukur, ku kam jetuar edhe unë, disa vjetë. Dhe sot po bisedoja me familjen time, me gruan time, që është në Milano, që është një qytet vërtet i bukur, dhe cilin unë e dua shumë. Me sa po kuptoj, pëlqen më tepër për Milano se Tirana. Ja, ja, ja. Ska mundë. Ska mundë cikët. Zemëria. Dishamo që sono kresciut në Italia. Letë temi që unë jam rritur në Italia. I isha 22 vjeç, tani jam 25 vjeç, është normale që deri pak muaj më parë unë kam jetuar atje. Dhe si mund të temë tani e kam më të vështirë të flasë portugalisht se sa italisht. Praktikisht është bërë shpia i me dytë Italia. Me Zemaria në dashurmiqë se ekskluziv dhe Zemaria në proces sportiv, Tirana këthejet në superiore dhe me drejtë Rike thotë që kjo është lajmi ma. Shpite shpit me kë për kësë kuadrë bënd t'i vënë në Shqipëri? Ha, thuje mo, thuje. Për tani më të fortin, kuksin. Ua, tifozët e kuksin. Jako e ka tifozët e speciale. Reatoni kuksa dhe fillojnë për burkon nga puna sepse është një nat e të mërshme. Kemi një kampion. Futbolli shqiptar. Rekordmeni goleve gradi shqiptar. Vjen rallë. Tek ne, a ishtë dhe rekord me një gollave, Vlasnin, Sinani. Mi përna Sinani, falenderit që ke prenuar fesën tonë. Por, i vështiri e ti për studio. Tani, ma shpjego pak, i ka të bëj me karakterin tënd, apo... Nuk jam shumë për studio, edhe për jullën që kam lujtë top, kështë që... Por e 36 gollave një sezon, pëse nuk ka rjetë sot, Sinani? Ne ka bëj gollave, ma nëmëshë, nuk ishe që fë studion. Pa mi më, edhe ti ke bëj gollave për studio, biles ti... Ishin gollave të
si duket s'ka kanë kolloj më bën golat. Pse zmonë më ka. Në karantik sulmi janë forcu mbrojtje, që ndodhë, se këtu kene kemi problem golesh? Nëmërë, kampionati është i bukur, nuk është kampionati letë, dhe janë disa skuadra që shkojnë dhe në fund me objektiva, nuk është kolloj më bën golat, thëmë drejten, pasi si në gjithë vend botë, se dhe këtu sulmuset e mirë, mund t'jen 3-4 që i bojnë diferencën me tjerë. Qartë. Por jo më këtë sulmusat vlerësohen më shumë, pasi golja është e pika fundi dhe si duket nuk agonë. Me si dani, pa tjetër, ne do flasim edhe për situatën e Vllaznisë, gjithë shkodra pret që do thërshët, por jeni dhe zmësaneri i femrave aktualisht dhe keni një fitore të fundit me Bielorusinë e cila, se mos t'i këzohemi, pa varësi se ne nuk jemi akoma të dhënë basë futbolit femrave, po me sa poshojmë kohë, ditët, gjërët? Mendoj që ekipja të e smirë, të pas parashymysh, thëmë drejtën nuk ashtë kolej, se edhe nivelli në krasi me skuadrat e tjera ashtë pak moj ullët, me gjitha të do të thëmë që ka fështirësi në gjithën e elementit, pasi nuk ka shumë femër që merën me sportin, dhe nuk ka farë të kolej, me gjitha të besoj që rezultatet janë të mirë, të pas parashy që kanë në rezultatet ma përpore, besoj që ashtë një rrugë e marë, nuk ashtë një ekip ma që muhet kolej, i kolajt, kështu që besoj që është në rrugë të marë. Me Sinanin dashurmiqë, vetëm për tifozët e Vllaznisë, po gjithë dashamirësit e golit dhe jo vetëm. Pa kaluar ke Redi dhe ke Gzimi, një pyetje për Jeminin që na ka lollur gjatë gjithë javës. Dhe pyetja për të është drejt për drejt. Ishte penaltia e onë ndeshjen Juve Real Jemini, po apo jo? Po. Stop. Ka drejt ke kjo penalti, sinemati? Jo, i ka mendimin e ti. Pse po? Tani, në basi mbarojnë, ndeshja më kanë marrë 5.000 veta mesajet, se gjithë doni mendimin tim. Filojti, ti gjove shifrat e gozave të tjede. Jo, është e vërtet. 5.000 veta. 5.000, sa shumë. Ka 5.000 veta. Jo, atë të martesës. Gjeli ke martesës. 5.000 veta, nga 5.000 veta, 3.000 kërkuan të martohen. Jo, dëgjel. Manush, tani të gjithë pyesin a është... Zemaria dhe për ty kjo pyetje. Të gjithë pyesin a është penalti. Po pra. Dhe ju thua po. Jo, se është penalti se po doj se je, po doj je. Tani, ne nuk duam me tifoz ligë, duam Jemini si me ndonë dhe se. Në është i sakt, nuk ka as me tifoz ligës. Ajo është penalti sepse ka shtytje me dorë, që e qekulibron, ka dhe goditje, pas taj këtu të s'ka as preke me topin, as i gjë. Êshtë goditje dhe të dy kratë, dhe penalti e thjeshtë. Po, në qovë se futemi të ana që donë të mos të ajepte, të ruan të ndeshje, në kjo është tjetër histori. Jemini, do ajepte këtë penalti? Pa tjetër. Minute 93 në Bernabeu, në gjithë si kjo? Unë kam dhenë minute 94, që që jam një minut para. Zemaria, ishte penalti? Anke se nënë era rigore, kontrola Juve, sempre rigore. Edhe në qofë nuk është, po ti është kundo Juve, do me thënë është gjithmonë penalti. E qaj. Eshte sempre. Jo, emocionet... Difficile da valutare, molto difficile da valutare. Êshtë te prevështirë ta vlerësosh. Perché il giocatore se messo tra la palla... A i lojtari u vendos nërmjet topit dhe kundër shtarit, ishte dhe shpejtësia që ndikon. Êshtë te prevështirë të vlerësoje... Nga televizore. Nga të vlerësoje nga televizori. Shpejtësi në aksionin, nga jashtë duket e nga dashme, po atje shpejtësia është vërtet te për e madhe, pra është te për e vështirë të gjykosh. Po minuti, emocioni, fakti që si ishte penalti ka që pastër, influencon? L'arbitri deve essere imparziale, non può... Arbitri duhet të jeti pa anqëm, nuk mund të marë parasysh këtë gjëra. Me gjithë me vjenë shumë keqë për Gjigjin, sepse është një mikë që kam parë duke rritet në Parma. Ma le emocione non posso portare in quel momento. Por emocionet nuk duhet të ndërhyjnë në qastet të tila. La fantazia e risultati. Si mund të mi, nuk është fantazia, por është rezultati. Ova la Juventus. Dëmë thënë sepse i shkon, o Madridi do i shkon Juventus, nuk është vështirë kjo. Irit, kam informacione që ti kemi si me Benatian. Po si kur ta di. Po si kur ta di e ne tani për atë puni jemi mbjellur tu. Qa ti vjesh kjo Benatian, qa që unë i është? Jo, një, po. Mi mirë, po të temë sura dhja, të më nëse dini. Pritë në e gotë të një. Benatia është qënë që t'vinë nga mrapa. Që ka qënë që t'vinë nga mrapa, të gjuka. Qa ti pjesh? Jo, qa ti pjesh? Qa ti pjesh, me gjithë me? Êshtë... Temperamenti, kështë. Shumë i thjesht, si qënë. Shumë i thjesht, shumë allegro. Jaf. E morin qafi, jo, në ditë. E morin, po për vendimin tim nuk ishte fare penalti. Si ishte për vendimin? Jo. Jore. E, s'ka qënë atyre. Ja, i vini me të vërtetë njëfë nga afer të? Po. Ka penaltin? Jo, Benatian.
Penalti në Moravia. Ale, oke, okay, mirë, pastaj do na flas. Bëni pyetje për Iridin sepse gjatë emisionit do ti çare. Ka dy momente interesante, news shpejta. E para, Abazaj firmos me Anderletin. Redi Jupi e komentin dhe opinion e ti për 3 vjet me Anderletin. Produkti i kampionatit shqiptar, lojtari talenti Gjirokastrës, firmos me Anderletin. Lajmi i madh. Në fakt është kjo është një nga lëvizjet më të rëndësishme që është bërë në këto 10-15 vjet të fundit sepse Anderleti është një klub shumë i madh. Vërtet nuk ka më po themi nuk është më në po themi në top 10 të klubeve europiane. Megjithatë klubi është një nga më të rëndësishmit dhe ç'është më e rëndësishme për edhe për lojtarin vet, është që edhe pse është klub i madh, i merr lojtarët për t'i rritur dhe për t'i xhiruar prapë në klubet e tjera të rëndësishme në Europë. Pra është prapë vazhdon të jetë një trampolinë e rëndësishme. Është një fenomen që do të thonë shumë i rëndësishëm për atë se çfarë ndodh për kampionatin tonë. Edhe pse është një fenomen i shkëputur, nëse do e analizojmë më gjatë. Ka interes për publikun, do të thënë, pse kjo është një shkëputur, pse se kemi më të shpesh, do donin të kishim më të shpesh atë rrezik. Kjo është një dritë në fund tunelit, si më thënë, sepse kishim kohë pa pasur lëvizje të lojtarëve shqiptar, të cilët janë produkt kampionatit tonë, sepse ka lëvizur Latifi, Berisha, Olainka, po të cilët janë lojtarë që do thon Latifi shqiptar, por nuk është produkt i kampionatit ton, po themi. Pra lojtarët që kanë ardhur në moshë madhore në kampionatin ton dhe me ato vlera që kishin ka shkuar në një kampionat më të mirë, edhe pse nuk duhet të mohuar merita e ekipit i cili i dha atë, po themi, lustrën e fundit për të çuar atje ku i çoi. Kurse Abazaj është një lojtar i cili luan në një klub relativisht të vogël, po themi. Është interesante kjo. Ai luan në skuadrën e vogël, luan sulm dhe nuk i shpëton syrit menaxherëve dhe Anderleti kërkon, domethënë duke luajtur ke Gjirokastra. Në fakt merita merita luftarit i cili ka insistuar dhe ka të ruajtë vlerat e saj dhe futbolli sulmues në këtë rast premiohet mirë sepse po shet një lojtar i cili nuk e di nëse të ardhet të merr luftëtarja apo i merr Skënderbeu, nuk e di tani, nuk po i hym këtyre gjërave. Megjithatë është merita e skuadrës e cila ka çuar atje, por edhe puna vetë e djalit dhe aftësitë e tij individuale. Dëgjoj, neve duhet të krenohemi, po themi, se po bëhet një diskutim me disa observatorë të një skuadre të rëndësishme. Puna e një skuadre ose e një kampionati është kur del një brez i saktuar lojtarësh, po themi. Nëse dalin 96 Kristal Abazaj, po themi, nxjerr 6-7 lojtarë për një herë, të cilët shkojnë në skuadra, nuk do shkojnë gjithë Anderleti, po shkojnë në skuadra të tjera, ose janë pjesë e një skuadre e një ekipi kombëtar U21 ose shkojnë më lart në ekipin A etj etj. Kjo tregon që është një punë mirë që po bëhet me një brez të tërë. Kurse lojtarët e tillë të shkëputur, po themi, janë pak përjashtim nga rregulli i përgjithshëm. Edhe pse unë do të doja shumë që si rasti ja bazet ne të kishim shumë shpesh, nuk po them për vit, po të paktën deri në një herë në 2-3 vjet, sepse rasti i fundit që ka qenë një lojtari të rëndësishëm shqiptar që ka shkuar në një skuadër jashtë ka qenë Roshi. Përpara Roshit ka qenë Hyka. Pra këto janë raste, dhe janë pak raste, janë të shkëputura. Shumë pak janë. Dhe megjithatë shpresojmë që të shtohen më se për këtë punë. Dhe thoj diçka gzim? Do të thoj diçka që rasti Abazaj është rast unikal për neve, sepse një ekip që vjen nga kategoria poshtë impresionon në kampionat dhe lojtarët e saj kthehen domethënë në objekt, domethënë objekt që tërheqin vëmendjen. Edhe Breku ka tërheqë vëmendjen dhe Abazaj, biles ne shpeshherë me pa drejt, kemi lënë individ të tjerë pa përmendur kaq shumë sa këta, sepse jemi të tërhequr nga lojtarët sulmues. Megjithatë do të thoja që kjo i ka ardhur domethënë i ka ardhur momentin më të mirë Abazajt, sepse këtu kënë ka një traditë shumë të keqe që duhet shkosh jashtë që të bësh i vlerësueshëm për kombëtarën. E kishim këtu Abazajn dhe nuk kishim respekt për futbollin e tij. Tash që do shkojnë nga Anderleti, do vi në kombëtare, domethënë i imponuar me kartat e një ekipi tepër me emër në Evropë. Do them që kjo nuk është politike drejt për sa i përket lojtarëve që shfaqen kampionat, ku duhet shkojë guri Kuksit? Që të bëhet i preferueshëm për Panuçin. Ku duhet shkojë ai për të tregon talent? Edhe guri është një rast i cili tani ne do të presim që guri të shkojë jashtë që të vinë kombëtare. Ai po tregon që është një nga talentet e kampionatit dhe ka domethënë një gjeografi goli shumë të larmishme. Është domethënë kam përshtypje që në futbollin tonë është shumë elegante tepër evropian në mënyrën se si shënon. Në fakt Manuçi se mund të ka një element në këto dy vitet e fundit, ka disa skuadra të cilat po aktivizojnë lojtarë të rinj.
Po nuk është se e kanë si politik, po themi po kështu i ka ardhur, po themi edhe situata ekonomike, mundësia e pagesave, mbase ka dhe imbrezitarë që po shfaqen tani që janë më afër, mbase edhe cilësia e kampionatit këy mesatarizimi, do të thonë të lejojnë që të futesh lojtarë të rinj për të luajtur, sepse ka shumë lojtarë të lindjes 95, 96, 97, të cilët po luajnë dhe po aktivizohen me skuadrat e tyre. Sepse Guri është i datlinës 93, është pak më i madh sepse ai është akoma shumë i ri dhe është një gjë, është një trend shumë i mirë. E kemi diskutuar shpesh që skuadrat tona duhet të jenë të mbushur me lojtarë të kësaj moshe. Do të kënaqë fakti që nga Gjirokastra më shohin sulmuesin ana. Pra, kampionatizmi, rëndësia e fituarit kampionati është relative në raport me rëndësinë që ka promovimi dhe shitja po themi të lojtarëve të rinj. Sepse më shumë mund fitonte Skënderbeu ose Gjirokastra, skuadra që e ka, po themi, nga shitja e bazës sesa nga fitimi i një kampionatit, i cili në vetvete ne e dimë se sa e ka vlerën, pra nuk e ka vlerën shumë të lartë. I dham opinionet tona, ecim përpara tani Irit, se ti je tifoz e Kuksit. Do të kërkojmë mirë kuptimin e tifozëve të Kuksit, që të flasin pjesën e dytë për Kuksin për të respektuar zemërinë. Okay. Këtë javë kam njohur dhe kryetarin e tifozëve ultras të Kuksit, Naim Vata. Ai meriton një shqiponjë nga ty. Shifë ku e ke ekranin ti. Ku e kam, tu përballet dua. Aty si ja çon shqiponjën? Edhe një të puthur mund t'i japësh se më çmendë, kaq ashtu. Me Kuksin pjesën e dytë dashurmiq, ju jeni njësha, na mirë kuptoni, po këtu kemi sot Zimarian. Tirana kthehet në superiore, është lajm i madh për këtë skuadër, respektojmë dhe mikun. Zimaria, sa e vështirë aventura e Tiranës në kategori të parë, dikur kategori të dytë. Era difficile. Ishte e vështirë në kuptimin. Tutti volevano battere il Tirana. Të gjithë donin ta mundin Tiranën. Ishte një skuadër e madhe në kategori. Tutti pensavano che ndonë se të gjithë mendonin që do të ishte si një shëtitje e thjeshtë. Por kur shkon të luash kundër një skuadre të madhe si në Shqipëri, si në Itali, kudo që të jetë në botë, le forze si raddoppiano. Forcat dyfishohen. Ed è quello che è successo tante volte, tante volte. Kjo ka ndodhur shumë herë në këtë kampionat. Siamo stati bravi. Ne kemi qenë, jemi treguar të Zotit. Që të kemi treguar gjithmonë të përqendruar, veçanërisht djemt, dhe unë u bëj të gjitha përgëzimet e mia, u kam bërë edhe në dhomat e zhvesës, po u bëj edhe tani publikisht për mënyrën se si janë sjell gjatë kësaj periudhe. Mënyra si janë stërvitur me ato ritme për kaq e kaq kohë për të luajtur në një kategori të cilën shumë prej tyre as nuk e njihnin. Ishte tepër e vështirë. Por në fund të fundit rezultati mbërriti dhe unë jam i gëzuar, jam i kënaqur. Ne kishim tre objektiv, dy i kemi arritur. Shpresoj që ishte diçka vërtet e mirë. Okej. Ndjekim një kronikë për gabritur pikërisht për Tiranën dhe rikthimin e saj në superiore, pastaj prapë me Ze Maria. Ta ndjekim. Ze Maria, procesi sportiv njihet në realitetin sportiv shqiptar si procesi i të vërtetave. Do na falësh për mungesën e modestisë, por ne themi vetëm të vërtetën. Pse Ze Maria u largua në këtë mënyrë nga ndeshja e fundit dhe çfarë të vërtetash ka futbolli shqiptar që cilat Ze Maria mund t'i nxjerrë këtu? Tu dici dopo la partita finale? Pas ndeshjes fundit. Dovevo andare a casa, dovevo. Duhet të shkoja në shtëpi. Do prepara la cena. Të bëja gati darkën. Per questo avevo un po' di fretta. Prandaj kisha pak ngut për të shkuar në shtëpi. Io credo che in quel momento era il momento dei giocatori. Ishte momenti i lojtarëve. Parla un poco quando traineri flet pak quando perde e niente quando vince, perché dhe, dhe kur fiton duhet të flasim më pak sepse duhet të festojnë ndjem. Është janë çastet e tyre, siç e thash edhe më parë, pas 8 muajve të një pune tepër të lodhshme, ishte e natyrshme që të flisin ata me gazetarët allo stadio. Dhe me, kush ndodhi në stadium. Pastaj, unë kam gjithë kohën për të folur. Dhe nuk shikoj në një problem. Njerëzit e pan që unë doja të flisja, isha dhe disi i zemëruar për gjërat që kishë ndodhur gjatë javës, por bëhet fjalë për gjërat të cilat unë duhet ti sqaroj me atyre që u takon dhe nuk duhet i bëj publike. Pavarësisht mentaliteteve të ndryshme që kemi, ne kuptojmë shumë mirë që kjo është një lloj proteste që ti bëje ndaj klubit.
dhe në një vend je shprehur që ka disa vërtet, të vërteta që un po ti them Tirana dëmtohet. Çfarë janë këto të vërteta? No, come detto, jo. Sono cose che si thash? Io vengo da un mondo, come ho detto prima, vengo da un mondo bot, italiano che dal punto di vista fisico, që nga pipamja futbollistike kam luajtur vetëm në veri të Italisë, në Parma, Milano dhe në Perugia, ku mentaliteti atje është më sakt. Dhe është më mirë që është kështu, sepse si keni thënë që shumë lojtarë shqiptar nuk shiten si tani i rasti Abazajt. E lì le cose sono molto quadrate. Dhe atje gjërat janë më të sakta, më të përpikta, në ambjente të përpikta, të organizuara. Atje njeriu ka rregullat e tij, ka besimi im futbolistik është ai që unë kam dashur të rënjos dhe në mëndjen e lojtarve të mi. Dhe që u padhe nga rezultatet. Problemi pastaj fillon në mjediset e jashme, ku nuk arsyetohet. Por, për e përsëris dhe njëherë, të janë gjërat të cilat unë duhet të diskutojmë me presidentin, me drejtuesit, dhe të shohim nëse do të vazhdojmë së bashku, apo jo. Pra, janë gjëra të cilat do t'i bëjmë duke biseduar kokë për kokë, me shumë qetësi, nuk ka ndonjë ngutë të madhë dhe nuk ka asnjë problem të veçantë. Okej, mirë, jemi koshet për bërshësinë e futbollit shqiptar në krahasim me këto krahasime që bën Zemaria Gzim. Po ka kuriozitet për njerëzit ta dinë ç'a do ndodhë, ai duket sikur është akoma e paqartë e ardhmja e Zemarisë. Nuk di keni ndonjë ndërhyrje ndërkohë për Zemarinë, pastaj mund të bëjmë një analizë Tiranës Superiore. Kjo na bë përshtypje sepse Zemaria është i huaj, po mos mirënjohja shqiptare për trajnerët që e bëjnë detyrën e tyre, ka kohë që ka lindur. Ka trajnerë që kanë dalë, janë larguar që kanë dalë kampion, ka trajnerë si Zemaria që vjen tek Tirana, bles ndryshon dhe një lloj opinioni për brazilianët. Unë shpesh kam parë emisione për brazilianët dhe quajnë që si tipi aventurier, njerëz jo shumë stoik, ndërsa ky ka qenë një kategori shumë aty ku ne hyjmë vetëm me kamera, ne vetë unë ti dhe Redi. Nuk jemi prezent në atë kategori dhe s'kemi shumë drejt morale për të hyrë thellë gjykimit për atë kategori. E njohim vetëm kur na vjen dhuna në kamera. As golat e bukur nuk ja kemi dhënë atyre, i kemi dhënë vetëm anë keqe. As si prezant, nuk e kemi dot as si prezant. Që hesh sot, që thot që mund po të flas dëmtoj Tiranën, ka përshtypjen që këtu nuk është ndihmë për futbollin shqiptar. Ne do donim që të paktën të huaj ta thon troç atë që kanë. Mos ikin domethënë duke na lënë pas një mister tjetër që e kemi mungesë të kurajës nga trajnerët tan, sepse janë këtu robër, janë pengë të sistemit, nuk flasin, do të kemi parë gjithë, po nga të huaj do donim një kod tjetër komunikimi. Lajmi i rëndësishëm është një rikthimi i Tiranës në Superligë. Dhe ka shumë rëndësi, do të ka rëndësi jetike për të futbollin tonë, i cili neve, do të thonë, gjithë futbolli ka shumë nevojë për të skuadrat e mëdha. Skuadrat të cilat unë shpresoj, do të thonë, të jenë të pavarura, të bëjnë, po themi, të bëjnë nga njerëz ato kontrapedalin, po themi, për të rregulluar një sistem i cili jo gjithmonë, madje shumë shpesh funksionon keq, pra jo gjithmonë funksionon mirë. Dhe Tirana e ka bërë gjithmonë këtë. Do të thonë Tirana për këtë ka qenë e madhe. Por në këtë moment Tirana po rikthehet me traditën e saj, po themi, të keqe, sepse Tirana edhe kur dilte kampion, po themi, kur ka qenë në Superligë, kur dilte kampion, ka dalë 24 herë, po themi. Sinani di diçka. Tirana shkarkonte trajnerin kur dilte kampion, pra. Por çfarë është kjo? Edhe kjo ka qenë një përplasje rrymash aty e brendshme. Ka qenë ke Tirana kjo, nuk është. Që nga një herë, dhe unë kam menduar shpesh se si ka mundësi që ndodhet ke Tirana, nga një herë ne shikonim si një gjë pozitive, sepse janë këto dialektika e kundra, po themi që përplasen dhe sillen dhe zhvillim. Por tani duke menduar gjatë, e shoh që nuk është një gjë, nuk është një gjë e mirë, është një gjë nga cilën Tirana duhet heqë dorë. S'ka shumë logjikë. Dhe nuk më vjen mirë tani që duke dalë, po themi, kampion në një katërim të poshtë, rikthehet në Superligë, dhe rikthehet me problemet me trajnerin, të cilët mbase duhet i, jo mbase, po duhet ishte sigur që duhet i kishte besuar, pra. Sepse ky nuk ishte një projekt. Unë nuk mendoj që Zemaria ka ardhur për të drejtuar Tiranën për në kategori të parë, pra. Unë mendoj që ka ardhur për të drejtuar Tiranën, e cila ne po diskutojmë më parë, do hynte në Superligë, madje do hynte si president, se Tirana nuk ka nevojë për të përshtatur. Tirana është Superliga, pra, ëh? Kjo është ideja. Do vi shtetori dhe do kemi për dhe nuk më pëlqen kjo mënyrë se si po vjen pra kështu. Prap,
po vjen me probleme, po vjen e paqartë. Nëse fjalën mos eksagjerojmë fjalën problem, po vjen pak e paqartë, se mos pra, do të thënë, tani skuadra po vjen nga kategoria e parë. Gjysma Tirana kishte halle kur ishte në Superligë, jo kur është poshtë. Më mirë, e drejtë është kjo që thua që nuk kemi pse ta veshim, nuk kemi pse ta veshim me probleme, po unë kisha në këtë prizmë që Tirana, po themi, gati 6-7% lojtarëve që ka, i ka lojtarë të Superligës, pra që mund të përfaqësohen shumë mirë në Superligë. Me disa ndërhyrje, po themi të mira, duke ruajtur, po themi, atë strukturën që ka, mund të ishte pretendente për gjëra të mira në Superligë. Kjo ishte çështja. Tani të vish në Superligë, të mendosh që trajneri do jetë apo nuk do jetë, po themi. Nuk mendoj se është ashtu si do të ishte fjalë. Sinani nuk e di një emocion për riktimin e Tiranës, se ti ke luajtur këtë Tiranë, sa edicione ke luajtur këtë Tiranë? Një edicion. 2006-2007 kanë dalë kampion. Kanë dalë kampion, pra, që mbahet më mirë ai kampion. Por në radhë parë, si gjithë dashamirësit e futbollit, kampionatit e superior që ka mua Tirana, dhe më vjen mirë normalisht që u kthy. Uroj dhe shpresoj, e tham me zemër, që zemëria të vazhdojnë të jetë trajneri i Tiranës, pasi jam i bindur që ka bërë një punë. Unë e kam njohur prej lërg, nuk e kam njohur prej afër, por prej lërg e kam pa, dhe më pëlqen thjeshtësia, më pëlqen dashamirësia, seriozitetin. Është një njerëz që ka një karrierë shumë të pasur, ka në kampionatin shqiptar, se këtu kanë orë njerëz të huaj me karrierë, do të thosha, shumë jo të pasur, dhe kanë luajtur rolin sikur si mjeshtë, atë majmë më pëlqenë, shumë thjesia, seriositeti, uroj me shpirë që të vazhdojnë, është puna ti të vazhdojnë prej kategorisë parë, ka dalë superiore, dhe mos të vazhdojnë dikush tjetër, po të vazhdojnë zemëria, pasi gjithë opinioni, gjithë është pozitiv për te. Zemëria, çfarë do e bënte një trajner të huaj, le të themi, që të largoj nga projekti që ka nisur, përveç ku diun, kontratës apo aspektit financiar, ka ndonjë arsye tjetër, mund të ketë ndonjë arsye tjetër, lojtarët apo ambienti i përgjithshëm? Nuk e di. Guarda, io Shiko, ho detto prima, io unë kam thënë dhe më parë, un buon rapporto col presidente, un kam një raport shumë të mirë me presidentin, kemi një raport të hapur, dialogues. Nuk kemi probleme. Puna është që duhet të ulemi gjatë këtyre ditëve, të përcaktojmë të ardhmen, si do të jetë, nëse do të ketë, nëse nuk do të ketë një të ardhme, janë gjëra të cilat unë i kam thënë, pra duhet të ulemi dhe duhet të diskutojmë me qetësi. Duhet edhe një muaj që të mbaroj kampionati, në përgjithësi, sepse kemi dhe finalen për të luajtur me Kastriatin, në 19 maj. Prandaj, ti lëm gjërat e kontratave për pas asaj ndeshje jërë. Unë duhet mendoj për atë ndeshje dhe të duroj këti mjedisi, që di që është një mjedis te përkërkues, Tirana ka te përkërkesa, kërkon të fitoj me qdo kusht, me thënë, dhe unë nuk jam ndryshe nga të tjerë, dua që ta fitoj edhe këtë, edhe finalen e datës 19. Pasaj të qojmë, dhe shpesoj të vazhdoj, pasi, si shtash të më parë, dhe me thënë që nuk kënjeja kur po thoja që i ndjemi në Tirana, familje i ndjemi në Tirana, është te për afer me shtëpin time, marë avionin dhe për një orë unë mëri në Itali, tu i kam gjithë shka që më nevojitet. Ok, se e bëm shumë serioz, Eri, tani, ade, ta bëm një pyti. Me sa po kuptë shpia e zemarijës që ka Milano, nuk që ka Brazili. Milano, e faj, që më fjeri. Ok, por Regina nuk ka rojt kur. Se ti, se pysin nga Facebook, është e vërtet që ke atë lirin ti me atë qunin, atë të Torinos? Në sushorën e Torinos. E, tani, kjo në di gazetar për përgatitur. Ishtë teritor privat, Manush. Nuk e prekim. Ka di qka, apo të kënë shpres tifozës shqiptar? E di tha zemëria, ta ore tha, kërë di zemëria tha, unë të thë, femrat shqiptare të bukra që e ka një Itali. Po, pa se këtë isha kurioze, ta shumë të isha me pyta, ta si, qëfar mendon e i për femrat shqiptare? Se po flasi vetë për... Me ishkuj, po duhet të di pak për femra shqiptare. Po, ku e shikona ishkuj dhe ishi martuar, lirë e rehat. Po, ne e po t'i ishi martuar, e që shkjome. Se ka kusa ishi të këtë si martuar. E, ku t'i shqipa jo? Hajde për këtë gjinje e qanta. Apo t'ja the mund, e po më shëf kote, se shpo kupton. Jo, ka. Apo e ka, e? Jo, ka kufje. A, kapit. A, ok, me normali. Cosa pensano... Si, delle donne. Lei cosa pensa delle donne albanesi, delle ragazze albanesi? Gota shqiptare, mi pur gota shqiptare. Gota shqiptare?
Çfarë mendimi ke? Sinqeramente non lo so, nuk di të them. Ata thashë nuk e shikon. Ata thashë. Nuk kam. Tani kur ti ke ecur por nuk e ngrën darë. Me tua e Çenato, ai visto ragazza Albania. Zë Maria, ti se mesëm po e në dificulta, diqamo, daj. U bota se mala prasu që manë. Ore, pepe, këtë gjimi të mamë, këtë jamë këtëm në këtu. Ore, Zë Maria, dona albanese, po qena vë jo. E, lek të tani, se s'kemi ko. Qërëstana, shokë shkotë, atë të sopatut të dojë. Azo, në që kapu, që. A për duhe që qërëstana të tantisime, person albanese. Janë birikinë këto dyat, nga të smojnë. Këse sona birikinë. Oke. Ecim, duke di, qofë se s'kemi gjë tjetër për Tiranën. Ka lujt me Interin aji. Mos haro këtë që ka lujt me Interin. E këto pyetje, kujdesi që. Se, që ka Interin? Po ka lujt me Interin, po që ka Interin? Interin është perandori në futbol. Në këtë ato pyetje, mos e pyet që a mendojnë për vajza, për gratë shqiptare, duke që nga lujt dytë. Pa i s'ka pas ko, a i ka ngur dakë për presidentin, që do të mëloj për vajza shqiptare? Po më po të. E dhe kjo është vërtet. Mjë, një nga cvici për në gotë. Po e pyti i rriti, ka më i rriti. Që ka pas një privilegj, Zë Maria, në më thënë, përvesh anës të më thënë që kam rritë nga anë profesionale, a i nuk e kanë djerë do të më thënë pengesën që të shkakton sistemi futbolit tuk e ne. Sepse dalja e Tiranës, përvesh që është lajmë i mirë për klubin, është lajmë i mirë për gjithë futbolin shqiptar, rikthehet një klub, do më thënë, që indimoj më shpejt vdekjen e stadiumeve. Pa Tiranën, ne e morën vesh që stadiumet janë mbaruar e fare. Me rikthimin e Tiranës, ne nuk duhet gëzohet vetëm brënda kufirit klubit, por duhet gëzohet gjithë futboli, sepse ata i vënë zjarë, në më thënë, në kuptimin e jetës. E mirë, e qarë, e popullojnë. Dhe do të thoja që kjo dalja Tiranës duhet parë dhe si pendes morale e sistemit, që me Tiranën nuk bëhen do të eksperimente. Kishe një pytje për trajnerin. Skuadra që ke tani, skuadra që dole, do në që dole në Super League, skuadra aktuale, me nëjë përforcim të vogër, po thema, kujtë nëse shfarë plani keni, sa me ndonë se mund të shkoj në Super League? Qëfar nivelli mund të jetë në Super League? A jo penso që... Në besoj që... E normale që ti serë... është normale që do të nga duhen disa përforcime, sepse vim nga një kategori me ullit dhe shkojmë në një më të lartë. Por, impianti, si temi skeleti, është atë që ne kemi me Likën, me Karabecin, me Dajën dhe me shumë lojtarë të tjerë. Toni, a i këdjali ugandezi që luan në mes fush. Lojtarë që mund të luen në Super League dhe kanë dhënë prova shumë të mira që kemi luajtur tre herë me Kukësin, kemi fituar, humbur dhe barazuar, kemi luajtur me Vllaznin, kemi luajtur mirë, kemi bërë dhe disa miqësore me Laçin, dhe besoj që skuadra është, ka vepruar gjithmonë mirë, natyrisht që duhet përforcuar, dhe Tirana duhet gjithmonë, e kam thënë publikisht, e kam thënë dhe privatisht, duhet të forcohet më tepër që të luaj me skuadrat e para. Tirana nuk mund të bëj vetëm kampionatin. Tirana, kur shkon të luaj në çfarëdo kampionati për tifozërinë e saj, dhe rëndësinë që ka për, duhet luftoj për të fituar, dhe kjo është rëndësishme për futbolin shqiptar. Dhe vetëm me këta djemë që kam sot, credo che non facevamo brutta figura. Do të them që nuk bënim figurë të keqe vetëm me këtë. Credo che facevamo una buona figura, ma per kundër bënim figurë të mirë, po jo për të fituar një kampionat më të ardhmen. Okej, jemi në fund të kësaj pjese. Iri çaj ide e krijove ti tani këtu në studion ton. Dikush nga Facebooku thotë pyetje minim, po pastaj në reklamë pyesin. Çaj ide e krijove këtu? Kë gjete, kë zgjove për elegancë, për inteligjencë, për zgjuarsi? Për inteligjencë janë gjithë inteligjentë. Po, për elegancë? Për elegancë, me thëmë drejtë në aja ka kaluqik. Kush e i? Kameramani? Jo, për ikja. E, po si harrua me thënë, thjesht, unë dje kam qënë, kam parë ndeshje në Teuta dhe Vllaznia, dhe Teuta bëri dy gola, dhe ati thoi amikut. Pjesa dytë mi? A, është pjesa dytë kjo, jo, thash, me ndova se ke harruar, doja me e thënë. Pjesë në dytë, bas reklamës këtë e mi. Jemi një kështë gjë për të thënë? Jo. Rikën e gjë për Jeminin, se gjithmonë e para febër që se nga të apo po pritit të përgatitesh? E ke parë të fularin që mërë të me? Ka ardhë vjori, së të ne. Jo, jo. Tanje vjori. E bëjnë këtë pjesë dashurmiq, mosaroni. Sot, me që kemi Anderletin, kemi dhe një ekskluzive me të vërtet të jashtëzakonshme. Pjesë e tretë. Hasi, fletë për erë të parë, për procesin sportiv, në një rëfim disa minutësh,
për kontaren, për karrierën, për Kosovën, dhe ndoshta ka dhe një premtim aty që do të na bëjë një vizit në botror, çdo gjë për të parë pjesën e tretë. Ndërkohë ne kthehemi në pjesën e dytë me futbollin shqiptar, me ato që është lutur dhe me violën, kështu që mbas një minute takohemi sërish këtu.